Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se numri i të prekurve nga virusi korona në vend ka arritur në 31. Nga 10 pacientët të cilët janë testuar pas ditën e sotme, 5 prej tyre kanë rezultuar pozitiv me virusin korona. Në mesin e tyre janë edhe 4 profesionistë të kujdesit shëndetësor, 2 mjek dhe 2 motra medicinale nga Dibra. Ndërkohë, në takimin e liderëve tek presidenti i shtetit, sot është marrë vendim unanim për anullimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 12 prillit. Është duke u shqyrtuar edhe mundësia reale për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në vend. Për të diskutuar për aktualitetet më të reja në panelin e argumentit, sonte kam ftuar zëvendës kryeministrin për çështje evropiane Bujar Osmani, dhe zëvendës ministrin e shëndetësisë Arment Aslani. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në argument edhe krahas obligimeve të shumta që keni këtyre ditëve. Zotimi Arment, vetëm në pasditën e sotme në testimin e 10 pacientëve, 5 prej tyre kanë dalë pozitiv dhe ndoshta treguesi apo informata ndoshta më shqetësuese është që në mesin e tyre 4 janë punonjës të shëndetësisë, bëhet fjalë për 2 mjek dhe 2 motra medicinale. Po, saktësisht, në informacionin e fundit, në 10 testime të bëra sot nga koronavirus COVID-19, rezultojnë 5 pozitiv dhe atë 4 pacient nga Dibra, 2 mjek dhe 2 infermier dhe një bashkëshort i pacientit i cili mbrëm u diagnostikua në spitalin Jean Mitref, dhe testimit të cilit u ripërsërit sot në institutet e shëndetit publik për të harmonizu dhe bashkëshortja e tij doli gjithsesi pozitive me koronavirus. Në të njëjtën kohë, aktuale janë edhe 200 pasagjer të cilën ndodhen në kufirin Hungarisë dhe Serbisë dhe pritet që në pikën kufitare Deve Bair ato të vinë, por do të izolohen në kazermat e Krivollakut. Gjithsesi, duke u ofruar atyre pajisje shëndetësore, siguri, furnizim për nevojat e tyre edhe kështu me radh. Do të theksoj se aktuale është edhe një aeroplan i cili do të zbarkojë nga Brukseli dhe pritet që pasagjerët aty, të cilët kanë edhe simptome të shfaqura, të njëjtit do të miret anketimi epidemiologjik dhe do të jepen rekomandime për më tutje në qoftë se do të duhet të bëhet izolim shtëpiak e kështu me radhë. Zëvendës ministër, a dihet parafërsisht se sa zgjatësh koha e zgjatjes së një testimi të një pacienti për të cilën dyshohet për virusin korona? Në bazë të protokolleve, një testim bëhet për 4 orë. Por me qënë se sot neve kemi shumë testime në numër dhe laboratori jon punonën 24 orë, kapacitetet tona mbulohen nga numri i tepërt dhe gjithsesi kjo kohëzgjatje mundet edhe të zmadhohet. Zoti Bujar, në presë konferencat të cilat po ipen nga Ministria e Shëndetësisë, për herë të parë u fol edhe për pritshmërit e të infektuarve të mundshëm nga virusi korona dhe u përmend edhe një numër se dikun pritet apo planifikohet të jetë edhe deri në 2000. A mund të na thoni në përgjithësi, me që jeni edhe njohës i mirë i rrethanave të sistemit shëndetësor në vend se ka kapacitet Maqedonia e Veriut të përballet me një fluks më të madh të infektuarve me virusin korona? Tash bëhet fjalë për virus të ri. Dhe ajo çfarë krijon më tepër shqetësim është paparashikueshmëria e zhvillimit ose progresionit të tij. Tash ne thiremi në dhënat empirike nga eksperjenca e vendeve të cilët e kanë kaluar para nesh, disa muaj para nesh, në fundi dhjetorit diku në Kinë, pastaj në Itali e kështu me radhë. Ende nuk e dim sakt sa është ajo që quhet R0 ose aftësia reproduktive e virusit, ose nga një infektuar, sa është kapaciteti për të infektuar të tjerët. Mirë po të qartë se bëhet fjalë për një virus që është shumë kontagjios, më thonë për hapet lehtë, dhe
i cili shkakton më shumë pasojat të më moshuarit dhe të ato të cilët kanë smundje kronike. Tash po bëjmë, sot diskutonim për ato se si po levizin numrat tek ne dhe ajo çfarë po vërehet, jo si analizë shkencore, po më tepër si analizë sipërfaqësore analizë sipërfaqësore e këtyre parametrave që i kemi, po duket se po zhvillohet më ngadalë se sa ajo që po ndodh në Itali ose fillimisht në Kinë, por unë mendoj që me që tani ka filluar transmisioni lokal i virusit dhe inkubacioni është i gjatë ose janë një numër i madh i pacientëve të cilët janë mund të përcjellin sëmundjen ende pa u paraqitur simptomet, mund të presim se do rritet ky numër me një progresion eksponencial. Ashtu që ne duhet të përgatitemi për versionin më negativ të mundshëm. Shpresoj ideja e menaxhimit mjekësor për shkak se këtu bëhet fjalë për matematika të numrave të mëdha dhe pasojat shifën veçanërisht për shkak se është përhapja shumë e madhe dhe një numër i madh kur i njerëzve kur afektohet, atëherë edhe pasojat janë më të mëdha. Ideja o si ta zvarisim përhapjen e sëmundjes që të mundet sistemi të ti përballon më lehtë. Për shkak se po nuk merr një masa për parandalimin e zgjerimit, atëherë piku do paraqitet me një periudhë më të shkurtër dhe nuk keni kapacitet për të absorbuar nevojat e njerëzve dhe atëherë natyrisht se keni edhe pasoja. Do të thonë roli i sistemit shëndetësor është këtu si të dhe i të gjitha masave që i po ndërmarrim si shtet është si ta ngadalsojmë përhapjen që të mundemi të ballafaçohemi me ato të cilët do paraqitet. Unë mendoj që deri më tani masat po japin rezultatet e tyre, mirë po duhet të kemi parasysh se natyra e smundjes është e tillë që do ketë përhapje veçanërisht në periudhën që vjen. Zoti Arment, me çfarë kapacitete disponon Ministria e Shëndetësisë? Keni mungesë të ndonjë aparature të kuadrit, të lokalit? Si po e menaxhoni në këtë drejtim krizën? Ne do të nisja për aty që Organizata Botërore e Shëndetësisë paraqiti edhe pandeminë në 11 mars dhe në bazë të kësaj i rekomandoi të gjithë qeveritë që të marrin mekanizmat e duhur, që të marrin masat rigoroze, por që tek ne kjo ishte parapa edhe më herët kur ky virus u shfaq për herë të parë në Kinë. Në bazë të ekspertëve vendas, në bazë të komisionit i cili ndodhet në këto smundje infektive dhe në bazë të rekomandimeve të cilët ne i përkapim nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe të njëjtat i respektojmë dhe i vëmë në zbatim, ne kemi një kapacitet për momentin të duhur dhe të mjaftueshëm. Në bazë të asaj që kemi takimet e një pasnjëshme, në bazë të asaj që neve kemi informata dhe jemi në vazhdimësim në bisedime edhe me vendin tani më afër me Italinë dhe me kolegët tanë atje, ne për momentin kemi marrë masat e duhura dhe jemi në nivel të duhur. Do të theksoj që në paraqitje është dhënë një nuancë aparateve respiratore dhe sa për informim, ne disponojmë me 85 të tillë të cilët ndodhen në Shkup, disponojmë edhe me një numër tjetër më të vogël i cili është në periferi, por gjithsesi kemi bërë një presim që tani në bazë të prokurimit që kaloi 50 të tillë aparat të na vinë, por në ditët në vijim edhe 50 të tjerë dhe një mbështetje tjetër të madhe që kemi nga Kina, të cilët seriozisht ne kemi shansë që prej tyre të marrim edhe 200 aparate të tilla. Sa i përket objektit në klinikën infektive, për momentin është në dispozicion 1/4 e objektit dhe ajo është vetëm kati i poshtëm i cili disponon me 110 kreveta. Kemi një ambient të oksigjenuar edhe në katin e dytë, i cili tani më është i përgatitur, por edhe hapësira tjetër në bazë të nevojës e cila do të na paraqitet në vijim.
Zotë Jarmen, vetëm të ndalim dhe pak se është atë për aktuale mungesa që flitet për aparatet për frymarrje, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në vendet e rajonit. Se këtë se në klinikat e Shkupit disponon me 85 aparate. Më konkretisht më intereson, se të shpërndara edhe në qytetet e tjera dhe më konkretisht në Dibër, kanë aparatet e mjaftueshme? Në Dibër, pacientet të cilët kanë nevoj për aparat të tilë, neve pacientet i kemi marrë në klinikën infektive në Shkup. Do të theksoj se në Dibër kemi momentalisht në qofë se zgaboj një numër 13 të infektuarve, por në bas të asaj që unë ndërgjova edhe për prakisht me drejtorin me të cilin jemi në kontakte të vazhdueshëm, dy pacient të tilë të cilët është përkeqësues gjendja e tyre, janë nisur për në qendrën klinike për në Shkup. Si përja, gjithsesi se situata me virusin korona, gjithsesi të ne po lidhët edhe me atmosferën dhe aktualitetet politike, ju sot ishit të pranishëm në takimin e liderëve tek presidenti i shtetit, ku mor një vendim unanim për anullimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 12 prillit. Ishte lehtë të miret një vendim i tillë? Mendoj që nuk ishte fare vështirë, për shkak se vërtet nuk ka kushte për të organizuar zgjedhjet, nuk është edhe prioritet tani cili do proces politik para shëndetit njerëzve. Ne, si tash të flas si parti politike, kemi nisur këtë debat para disa ditve, kur kryetari Ahmeti kontaktoi dy liderët e partive më të mëdha politike dhe kërkoi që të bëhet moratorium i fushatës zgjedhore fillimisht, nëse ju kujtohet para diku një jave, dhe tani përsëri dje për të kërkuar që të miret një vendim, me që, si që thash, tani gjithë shka do t'i nështrohet nevojës zvoglimit për hapjes mundjes dhe ruajtjes shëndetit njerëzve. Dhe në fakt kjo ishte edhe për shtypje që ndonin edhe gjitha partit tjera politike, ashtu që më tepër debati atje ishte se cilat janë format juridike për të marrë një vendim për shtyrjen e zgjedhjeve, me që parlamenti është i shpërbërë dhe nuk ka institucion i cili ka kompetencë kushtetuese për të marrë një vendim për shtyrjen e zgjedhjeve. Ashtu që debati mbi atë se a duhet të shtyhen zgjedhjet, nuk zgjati më tepër se 5 minuta, të gjithë ishim të bindur se ka shumë arsye që nuk duhet të mbahen ta zgjedhjet, po të gjithë të fokusojmë kapacitetet tona politike, njerëzore, ose çfarë do të qofë në funksion të reduktimit shpërndarjes së smundjes. Nuk arritëm një konsenzus mbi format juridike, për shkak se kishte dallime mbi atë se a është kushtetuese të rikthehet parlamenti dhe kush duhet merë këtë vendim. U propozuan disa opcione dhe më në fund u morë vendimi që prezidentit thirë një grup ekspertësh të drejtës kushtetuese, të cile do japin disa variante me tentim për të arritur një konsenzus në mes tyre, i cili pasaj do të pranohet nga gjitha partitë politike, ose më spaku të dalin me disa variante e pasaj ne të ulemi dhe të zgjedhim njërën variant, po këto janë çështje të cilët thashë edhe nuk duhet të japim shumë vëmendje, për shkak se tani gjithë përkushtimin duhet ta kemi në luftën kundër virusit. Zoti Boja, gjithashtu ajo çka u vërejt nga pothuajse deklaratat e të gjithë pjesëmarrësve në takimin e sotëm tek presidenti Pendarovski, ishte edhe kërkesa, të them, edhe apeli për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në vend. Me siguri se edhe këtu do të shqiqohen aspektet juridike të marrjes së një vendimi të tillë. Shifni, u bë një debat, kishte një dallim ndërmjet dy partive më të mëdha politike maqedone, njëra kërkonte gjendje të jashtëzakonshme, tjetra kërkonte gjendje krize në gjithë territorin e vendit. Sinqerisht ne na u dukesh te ky debat pak i pa arsyeshëm dhe i pa vend për momentin, për shkak se tani format, mënyrat, dallimet e tilla nuk janë me rëndësi. Atë çfarë do të propozojnë ekspertët, qoft ata shëndetësor, qoft ata të menaxhimit krizave tilla, ne duhet ta pranojmë. Pak është rëndësishme a është qëndrimi jon politik për gjendje krize ose për gjendje të jashtëzakonshme ose për vendim suksesiv të shpalljes së gjendjes krizës në disa zona, siç është ajo në Dibër, edhe pastaj në zona tjera siç do të kapen. Unë mendoj që kjo nuk duhet të jetë çështje e vendimit politik, por duhet të jetë çështje e vendimit dhe mendimit të ekspertëve për ato se çfarë duhet të bëjnë, dhe mendoj që është pak e rëndësishme në ato se çfarë qëndrimi kanë partitë politike. Mendoj që prezidentit
i cili ka kompetencat për të shpallë gjendje të jashtëzakonshme, ka edhe parlamenti, po ne nuk kemi parlament, ashtu që tani i vetmi mbas kushtetutës është prezidenti. Prezidenti po bën konsultimet me ekspertët dhe të shohim se çfarë do propozojnë. Se dhe në këtë drejtim, gjithnjë duke pasur përvojat e vendeve të cilat paranesh u kapën nga virusi korona, Italia, Shqipëria, Serbia, se ka një reagim në opinion se shumë më nga dalë po merën vendimet. Duhet një shpejtësi më e madhe për marrjen e vendimeve, mund të na rezultoj ajo me ndonjë rezultat nëse merret më vonë ndonjë vendim? Po tash nëse bëjmë një analizë krahasimore se kur kemi marrë ne vendime në krahasim me vende të tjera, qoftë në mbyllje, qoftë në mbylljen e shkollave, qoftë në mbylljen e kufive, qoftë në masat e izolimit dhe vetë izolimit njerëzve, jemi ndër vendet e para që po ndërmarrim masa të tilla. Ju e dini që shtabi koordinativ për kriza mban mbledhje çdo ditë, çon mëngjes dhe merr vendime varësisht për informacioneve që vijnë nga komisione të ndryshme profesionale. Ajo çfarë mund them nga eksperienca e epidemive dhe pandemive në kaluarën, në situatë krize nuk mund të mos gaboni, nuk mund mos të merrni vendime ndonjëherë të vonuara. Është me rëndësi që mos tentoni të jeni të përkryer në vendimet që do i mirni, po duhet t'i mirni në kohë dhe po tentoj t'ja edhe atë eksperiencë e dini që para 10 viteve kishim një pandemi, ishte ndryshe, mirë po me parametrat të ngjashëm si kjo e gripit të derave dhe gjitha jo eksperiencë tani po shfrytëzohet për masat që po i ndërmarrim edhe për koronavirus. Tani më 4 ditë Dibra, komune e Dibrës dhe qendra Zhupa janë në vetë rrethim të izoluar banorët e këtyre dy vendeve. Do të kësha lutur regjinth nëse është gati të ndjekim edhe kronikën e gazetarit ton, kolegu ton, Atli Dema, që ka të bëj me ditën e 4 të vetë izolimit të Dibrës dhe qendrës Zhupa. Dhe kthehemi sërish në studio. Dibranët kaluan edhe natën e 4 në shtetë rrethim apo në karantinë. Virusi korona nuk pyet kufi, ai në Dibër kalon prej lagje në lagje. Numri i mjekëve të Dibrës, që janë heronjë të vërtet, është i vogël ndaj nga qeveria kërkohet, mjek epidemiolog dhe infektolog. Në Dibër ka mjek, mirë po nuk jenë të mjaftuash. Do thanë, në Dibër ka e mjek të cilët jenë në linjën e parë të frontit edhe ato jenë në teren, mirë po në të ardhmen ato unë konsideroj se nuk do të jenë të mjaftushëm edhe kërkojmë nga qeveria e Republikës së Maqedonisë që në ditët e ardhme të lishojnë ose të dërgojnë edhe specialistat të tjerë nga fusha e infektologjisë, epidemiologjisë, si edhe teknik mjekësor. Situata vazhdon të jetë e tendosur, kërkesat e qytetarëve janë si më të ndryshme, të pamundërit dhe skamdorët kanë nevojë për ushqim, blegtorët dhe transportuesit e mallrave kërkojnë edhe për ta lirimin e shtetë rrethimit. Falë të madhit Zot, shumica prej nesh nuk kanë virusin korona. Por ka një sëmundje të caktuar që ka qenë para se të vijë ky virus dhe kanë nevoja të ndryshme shëndetësore, kanë nevojë për ilaçe, kanë nevojë për mjet. Sot jemi të bukur këtu me gjithë blegtorët e Dibrës, kemi problemin për grumbullimin e qumshit në komunën e Dibrës. Gjithë mallrat, çka është e nevojshme dhe gjithë barnat hyjnë në qytetin e Dibrës, por qumshti që është kryesorja nuk mundet të transportohet nga Dibra në qumshtorën që është në Mavrov. Nga qeveria kërkohet ushqime për njerëzit në nevojë dhe të zbus të rrethimi e blegtorëve dhe transportuesit. Zoti Arment, atë që dëgjuam nga kronika që sapo e ndoqëm, ka edhe një apel për kërkojnë mjek më tepër në spitalin e Dibrës. Po, në vazhdimësi jam në dëgjuar me drejtorin e Dibrës dhe me të tjerët relevant po në këtë qytetë. Sa i përket organizimit të spitalit të Dibrës, janë marrë masa të duhura, në fakt disponohet me epidemiolog, me infektolog 2, njëri është marrë nga banjat e Dibrës, dhe gjithsesi kemi edhe përforcim të një infektologu profesorit të klinikës universitare në Shkup, i cili prej dje në Mosgaboj ndodhet atje në spital për të ndihmuar. Ajo që është sot për spitalin e Dibrës, edhe dy pulmolog
të tjerë do të jenë në ndihmë të personelit dhe të pacientëve po në këtë vend. Organizimi i spitalit është i tillë që kemi një hapësirë të ndarë në të cilën priten pacientët të cilët dyshohen dhe janë me simptoma për të manifestu më vonë korona ose për të bërë testimin e duhur. Dhe nga ana tjetër, kemi edhe një organizim, do thosha, sa i përket aspektit të pacientëve të cilët kanë nevoj për trajtime tjera të specifikuar dhe që duhet të dalin prej ati vendi. Në këtë rast, përgjegjës është drejtori i spitalit, por gjithësi edhe profesori jonë që është atje, në bas të një komisionit të cilin ato e kanë caktuar, do t'japin edhe vërtetimin e duhur dhe në momentin e duhur ato do të transportohen jashtë qytetit për me rekomandim për të arritur deri në nevojat e tyre. Jam edhe një pyetje konkrete, nëse personi, qytetari që gjendet në shtet rrethim në Dibër dhe qendrën Zhupa, nëse konstatohet që ka virusin korona, a i mbetet në spitalin e Dibrës apo transportohet në klinikën infektive në Shkup? Rastet më të lehta të cilët diagnostikohen me simptomi me virusin korona, mbeten në Dibër. Në fakt, kemi rastet të cilët janë me korona, por me rast të lehtë dhe të cilët të njëjti ndodhen në vetë izolim shtëpiak. Ndërsa, personat të pacientët në rastin konkret të cilët kanë nevoj dhe kanë një klinik më të rënd, ato do të transportohen në klinikën universitare në Shkup për momentin. Dy bujar, gjithsesi nga kronika, pa me dhe apel të qytetarëve, nga anketa që u bë se veç në Dibër po ndjehet edhe mungesa e disa artikujve ushqimor, po pse jo edhe blegtorët po përballen me problemet e tyre, me hallat e tyre, sa në këtë drejtim qeveria do t'ju dalë? Sot i kemi diskutuar në shtab në detaje, drejtori i qendrës për menaxhimin me krizën, zoti Buxhoku, erdhi me propozime dhe me kërkesa konkrete për çështjet e materialeve të nevojshme sanitare që duhen për Dibër, për çështjen e blegtorëve, për çështjen e eksportit të qumshtit, për çështjen e eksportit të mishit. Sot kishte edhe një reagim dhe me të drejtë i prodhuesve të qumshtit, të cilët nuk u lejohet që të dalin kamionet e tyre, të dalin nga Dibra, dhe sot kërkuam që të gjithë ata të cilët kanë nevojë të eksportojnë, tash po them të eksportojnë, të nxjerrin nga Dibra prodhimet e tyre ushqimore ose çfarë do prodhime, duke respektuar zinxhirin e mbrojtur të lëvizjes së kamionëve, do t'u lejohet dhe duhet t'u lejohet të dalin dhe të nxjerrin produktet e tyre, për shkak se kishte një vendim vetëm për një kompani që të mundet t'i nxjerrë produktet, pastaj kishte reagimet njerëzve dhe me vendimin e sotëm të shtabit qendror, vetëm do duhet të respektohen këto masa mbrojtëse, por se cili që ka prodhime dhe mundet t'i nxjerrë, kurse shpresoj nesër do bëjmë në mëngjes evaluimin se a janë dërzuar ato mjetet të cilët zoti Buxhoku ose qendra për menaxhimin e krizës sot i prezentoi si nevoja të Dibranëve dhe Dibrës. Ashtu që vlerësimin po e bëjmë në bazë ditore, por edhe mbrenda ditës takohemi disa herë dhe dalin probleme mbrenda ditës, momente të reja, për shkak se kjo është çështje dinamike dhe do duhet ballafaçohemi. Nuk them se do jemi gjithmonë për kryer, ajo çfarë është më rëndësi të marrim vendimet në kohë dhe mos të lejojmë që të zvariten nevojat e njerëzve apo të krijohen kushte për zgjerim më të tjeshëm. Zoti Buja, kur jemi, ndoshta është edhe herë të flitet për rezultate konkrete apo është zgjedhur rruga më e duhur në vetë izolimin e Dibrës dhe qendrës Zhupa, por për ju pyse në aspektin mjekësor, si mjek për ju pyse sa është ma efektive të izolohen qendra apo vendet të caktuara apo të jetë tër teritori i vendit të them në një karantin në thojë. Hivni, me rëndësi është të zvoglohet komunikimi ndërmjet njerëzve. Çdo kontakt është mundësi potenciale për zgjeruar dhe pastaj të zgjerohet mënyrë eksponenciale të tjera. Dhe këto masat vetë izolimit janë mënyra për të ndërprejë zinxhirin e përhapjes së mundjes. Unë mendoj që vendimi është i mirë për të bile ka qenë kërkese vetë Dibranëve për të vendosur Dibrën në karantinë,
ose në izolim dhe kjo nuk është vetëm mbrojtje e pjesës tjetër vendit nga përhapja e sëmundjes nga Dibra, po edhe mbrojtja e Dibranëve nga lëvizja atje. Dhe tani po bëhet ky debat se a do duhet shpallim gjendje krize dhe gjendje të jashtëzakonshme për të ndërmarrë masat edhe më të përforcuara. Unë dua të përgëzoj qytetarët, veçanërisht Dibranët, për disiplinën që po tregojnë, për guximin që po tregojnë dhe sakrificën që po bëjnë për këtë situatë. Por edhe veçanërisht përfaqësuesit e institucioneve, vërtet dua të inkurajoj njerëzit, mjekët dhe infermieret, të cilët janë infektuar ose janë duke trajtuar pacientët, jemi gjithë me ta në këto momente të vështira, por gjithashtu dua t'i dërgoj porosi njerëzve në pjesët tjera të cilët nuk po e marrin seriozisht çështjen e sëmundjes dhe nuk po respektojnë vetë izolimin ose distancën sociale e cila po u rekomandohet. Mua vjen keq them, por në qendrat e Shkupit në disa pjesë gjatë ditës ju nuk mund kaloni nga numri i veturave ose nga njerëzit të cilët qarkullojnë edhe pa nevojë në të shumtën e rasteve dhe unë shpresoj që nuk do vjen situata që numri i të vdekurve të na mëson leksionin se çfarë duhet të bëjmë. Por atë duhet ta bëjmë tani, derisa ende nuk është përhapur i rrjeti i njerëzve të cilët janë bartës të virusit dhe të cilët mund ta shpërndajnë derisa nuk kanë simptome. Prandaj e kuptoj edhe mosbesimin e njerëzve. E dini, në vitin 2009 me gripin e derit u krijua një panik shumë e madhe dhe pastaj doli që rreziku nuk paska qenë aq i madh. Dhe ajo te njerëzit tani ka krijuar një bindje se ndoshta edhe kjo është një teori konspirative, mirëpo nuk është teori konspirative fakti që 2500 njerëz kanë vdekur në Itali, që çdo ditë vdesin mbi 300 njerëz. Dallimi ndërmjet gripit derit dhe gripit koronavirus është se gripi i derit nuk i afektonte njerëzit në moshë. I afektonte njerëzit më të ri. Vdekshmëria ishte 0.02%. Edhe për kundër kësaj vdekshmërie, 200.000 njerëz vdiqën me gripin e derit. Ky grip nuk dua të krijoj frikë dhe panik, vetëm dua të alarmoj për nevojën e marrjes me seriozitet të gjendjes, për shkak se me një veprim individual mund t'jeni shkaktar që të përhapet ose të ndërprehet zinxhiri i përhapjes së sëmundjes. Një prekje e ftyrës më pak mund t'jetë një moment më pak për të ndërprerë sëmundjen. Një kontakt me një njeri, një dalje nga shtëpia mund t'jetë ai faktori kyç, ai momenti që do e ndërprerë zgjerimin e më të tjeshëm. Prandaj kemi përgjegjësi ndaj vetes, kemi përgjegjësi ndaj familjeve tona, ndaj shoqërisë në përgjegjësi. Tani është momenti për distancën sociale, se pastaj kur do fillon të eksplodon numri, distanca sociale pastaj do jetë më pak e rëndësishme, nuk do kemi kohë të miremi me distancën sociale. Atëherë do fokusohemi si shpotojmë jetë njerëz. Tani është momenti ku secili mund të bën ndryshimin. Unë sot kisha një takim me Bashkësinë Fetare Islame dhe dua edhe ata morën një vendim shumë të guximshëm dhe shumë të rëndësishëm në këtë drejtim që të ndërpriten të gjitha lutjet kolektive në për xhami dhe në për objekte fetare. Shpresoj që edhe bashkësitë tjera fetare do të marrin këtë shembull të Bashkësisë Fetare Islame dhe secili do fillojë nga vetvetja dhe nga familja e vet për të dhënë kontributin e vet në këtë drejtim. Ne edhe para fillimit të emisionit të sonte më kontaktuam me mjekun nga Dibra i cili është infektuar me virusin korona dhe ai gjithashtu kishte dëshirë që të merë pjesë në këtë emision, po vetëm që mos të fut një panik të qytetarët, ai më lut që dhe e përfundoi bisedën telefonike me fjalët, fatos ruaje vetën dhe të afërmit. Që thotë se tani ndoshta edhe metoda shpëtimi vetëm ka mbetën apeli tek qytetarët që ta kapin me seriozitet tërë këtë situatë të krijuar, se kështu ndoshta do të jetë ndihma më e madhe për parandalimin e virusit korona. Sa i përket mjekut në fjalë, në qoftë se një institucion zbulohet se është infektuar, atëherë i gjithë personeli shkon në izolim. Sa i përket virusit, tani kemi një armik i cili nuk ka rregulla. Është një ekuacioni pa njohur për ne, prandaj i njëti përveç se transmetohet me ato fluskat e ajrit, mund të transmetohet edhe me
me duar të palara, të ndyra, pandaj qëndron shumë në sipërfaqe të hapur, mandej edhe në asfalt. Ajo që dua të bëj të ditur, për arsye se kemi një shembull edhe italian fqinje, shtupat, monstrat të cilët janë marrë nga këpucët, kanë dalë që janë pozitive. Në fakt, me kolegët italian me të cilët edhe bisedojmë dhe jemi në përditshmëri se çka ndodha atje, dhe me një keqardhje do të thom se para mos gaboj 2-3 ditëve ka qenë edhe në vdekshmëria me një numër më të lartë, diku ndi te 350. Në fakt ka ardhur një moment që ato të bëjnë një zgjedhje të njëanshme, se cilët janë ato pacientë të cilët do të intervenohet që të shpëtojnë. Sa është kjo e vështirë për një mjek, zotëri? Kjo për një mjek është shumë e vështirë, për arsye se një mjek është ai i cili do të përballet me shumë pacient, me shumë njerëz. Dhe kjo është ekstremisht e dhimbshme për një mjek. Zoti Bujar, gjithnjë po themi se bëhet fjalë për një virus të panjohur, për një virus të papritur. Mirë po edhe informacionet e fundit që vinë nga Italia në 24 orët e fundit, ku numri i të vdekurve është 325, të infektuar rreth 3500. Mirë po në përqindjet e vdekshmërisë të prekurve, ka një dalim të vogël. Për shembull, të infektuarve nga 13.1% është ulur në 12%, ndërsa i të vdekurve prej 16% është rritur në 19%. Këto përqindje në mjekësit, çka do të japë ndo një informat? Tash është herët për të dhënë konkluzione shkencore të bazuara, për shkak se do duhet të kalon kohë për të bërë gjitha analizat empirike. Ka disa interpretime se pse në Itali përqindja e vdekshmërisë është më e madhe se në Kinë ose në vende tjera. Flitet se Italia ka njerëz më shumë në numër të moshuar, mesatarja e këtyre që janë të vdekur janë mbi 80 vjet dhe me komorbiditet ose me smundje kronike që mund të jetë një argument, po edhe mënyra e menaxhimit, sistemit shëndetësor, disiplina e njerëzve, kapacitetet e sistemit për t'i detektuar në kohë, për t'i kapur në fazë të hershme. Për shembull, Korea e Jugut po tregon një sukses në zvoglimin e vdekshmërisë. Një prej argumenteve po mirët edhe testimi i zgjeruar i njerëzve, një screening i zgjeruar i njerëzve që mundëson identifikimin e të gjithve të cilët janë bartës të virusit, po nuk kanë simptome dhe për t'i izoluar ata që të ndërpreni kontaktin. Mirë po, thash, ajo që farë më tepër na detyron të marim masa që mund të duke në momente se janë të tepruara, se janë të egzageruara, është fakti se bëhet fjallë për një virus të ri me cilin ne nuk kemi balafaquar ndë njëherë dhe nuk e dim se qëfar mund të bëj nesër dhe qëfar epilogu mund të ketë, qoftë në përhapje, qoftë në vdekshmëri. Dhe është më mirë të ndërmirë një gjitha masat. Unë mendoj që numrat, mënyra e zgjerimit në vend, po le hapsir që se cilit kontribuon, ne të kalojmë më mirë se Italia se vendet tjera. Ashtu është si pas meje në basë të numrave që po i ledzoj prej kur ka filluar këtu pacienti zero, dherit e pacienti 31, ka një zvaritje të shpërndarjes, që mund të ketë arsyet ndryshme për këtë, mund të ketë kultura e komunikimit, mund të ketë forma tjera, mirë po, kjo na jep hapsir që ende sjellja individuale se cilit mund të ndryshon kohjen e zhvillimit të kësaj epidemie. Për shembul në Itali, tashmë parametrat janë ndryshe dhe mënyrat për të ndruar kohjen janë tjera. Tani ne ende jemi në fazë ku sjellja e se cilit mund ndron kohën. Prandaj është më rëndësi tani të apelohet te njerëzit për shkak se mund ta tejkalojmë më lehtë, shumë më lehtë këtë situatë nëse ne do nisemi se cili prej vetë dhe do e marrim seriozisht pasojën nga sjelljet tona jo të mira. Sigurisht, si është komunikimi me klinikat, me spitalet tjera në vend? Është komunikimi i përditshëm? Diferon informatat në kohë dhe të sakta, pa, dhe për masat eventuale që duhet të ndërmerën?
Tani, në bazë të asajt që veprojnë ekspertët vendas dhe Komisioni për smundje infektive, të cilët kemi takimet e një pasnjëshme dhe të përdiqme, dhe me të gjithë institucionet relevante në vend, qofshin ato mjekësore, por nga ana tjetër, tani do të shprehë edhe një mirënjohje të sinqert nga ana ime, edhe për Ministrinë e Punëve të Brendshme, edhe për Qendrën e Menaxhimit me Krizat, gjithashtu me mbrojtjen, dhe për heronjt tanë të cilët gjithmonë ndodhen në vijë të parë. Dhe këto janë personeli mjekësor për momentin, të cilët nuk kursejnë asgjë nga vetja e tyre për të arritur në këtë qëllim. Prandaj, sa i përket pyetjes tuaj, që koordinimi është i gjithëpërfshirshëm, rekomandimet të cilët na vijnë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, ne i respektojmë dhe në bazë të tyre edhe veprojmë, në momentin e duhur miren masat e duhur, siç theksova, në bazë të organeve relevante, kompetente, të cilët marrin pjesë në përgatitjen e këtij algoritmi për të ballafaquar me sëmundjen e cila tani më na ka kapluar, por gjithsesi dua të jap edhe një falënderim, por edhe një mbështetje edhe për ju mediat, të cilët jeni një pjesë e pandashme dhe jeni në momentin e duhur për të marrë informacionin e duhur dhe të sakt për ta paraqitur para opinionit. Vazhdimisht duhet të respektohen rekomandimet, të cilët që mos dilet prej shtëpie, për arsye se vetëm në këtë mënyrë mund të shpëtohet ndonjëherë edhe jeta e njeriu, siç është në rastin konkret. Qetësi, bashkim, mendim të pastër, por gjithsesi në këtë moment është e preferueshme që të gjithë subjektet të bashkohen dhe jo të miren me për të fituar pika ditore politike, por të gjithë mendimet e tyre të cilët kanë qasje të sinqert për zgjidhjen e problemit, ti paraqesin aty ku duhet dhe në këtë mënyrë të jemi të ballafaqohemi me situatën e cila po na krijohet. Zotë Arment, ka edhe spitale private, klinika private në Maqedoninë e Veriut që u ofruan për të dalë ndihmë në përballjen sa më të lehtë në luftën kundër koronavirusit. Në këtë drejtim keni ndonjë bashkëpunim më? Në këtë drejtim neve kemi bashkëpunim gjithsesi dhe është edhe e shqyrtuar që në rast nevoje ne të kemi hapësirat e një objekti privat. Shpresoj që kapacitetet tona të personelit mjekësor për momentin dhe të parashikuara për ditët që do të vijojnë, për arsye se pritet që ky numër të arrijë një shifër më të madhe. Këto objekte do të jenë të disponueshme dhe ajo që është e rëndësishme që kemi 200 mjek anesteziolog dhe 400 motra infermiere, dhe në bazë të rotimit dhe në bazë të asajt që numri i intervenimeve të tjera është zvogluar, ato do të jenë në dispozicion për të shërbyer në momentin aktual që po na kanoset nga shpërndarja e këtij virusi. Gjithashtu është e shqyrtuar që edhe laboratorët të cilët ndodhen në vendin ton të shqyrtohen se çfar kapacitete kanë dhe a mund të vinë në nevoj për të zbuluar koronavirusi. Do të përdorim vetëm laboratorët apo kuadri do të jetë nga Ministria e Shëndetësisë? Me që bëhet fjallë edhe nga Zhan Mitrevi, me pas analizës së bërë për sëri keni bërë analizën tuaj. Në bazë të rekomandimeve dhe në harmonizim, me protokollin, ne jemi të detyruar për momentin që të veprojmë në bazë të kësaj algoritmi, i cili rekomandohet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë gjithsesi. Zoti Bujar, kur veç më doli në sipërfaqe ky virus i panjohur, ishte e pashmangshme edhe
shfaqja e panikut tek qytetarët. Si në këtë drejtim mund të ndihmohet qytetarëve që këtë kërcënim ta marrin shumë seriozisht, por në një farë mënyrë edhe të qetë? Unë mendoj që sa më tepër që qytetarët shohin institucionet të organizuara, sa më tepër kanë besim në menaxhimin me situatën nga ana e institucioneve, aq më e vogël është panika e dëmshme ose panika kaotike. Një çfarë lloj shqetësimi duhet të ketë secili, se ajo është tani pozitive, një kujdes, është kjo një situatë pa parashikuar. Nuk e dim çfarë mund të ndodhë nesër. Dhe ai shqetësim individual që të nxit të jesh i kujdesshëm është pozitiv tani. Panik e cila të dërgon në kaos, në mos planifikim, panik e cila të paralizon ose të detyron të blesh produktet panevojshme dhe t'ja pamundsosh dikujt tjetër të ketë produktet bazë, ajo krijon një çarg vicioz në shoqëri ku pastaj vetë do jesh pasojë e panikut që e ke krijuar vetë. Prandaj gjithë këto thirrje kujdes po, por panik jo. Për shkak se panika tani nuk na ndihmon. Unë mendoj që ne përderisa njerëzit do shohin institucione serioze, të përgatitura, transparente ndaj njerëzve, ndaj informacionit, njerëzit do u lidhen atyre rekomandimeve dhe do u mbështetin atyre institucioneve dhe atyre rekomandimeve. Unë mendoj që njerëzit tonë kanë kaluar në për shumë sfida, qofshin individuale, qofshin kolektive dhe din si të balafaqohen edhe me një sfidë të rrodhës. Unë jam shumë i bindur se ne do e te kalojmë shumë shpejt këtë situatë dhe do i kthehemi jetës normale, por kur do e bëjmë dhe me qëfar pasoja do varet që si do organizohemi tani dhe sa do e marim përgjëtsin personale për të kontribuar në menaxhimin kolektiv të kësaj situatë. Zoti Boja, në këtë drejtim, qeveria dhe paralajmëroje dhe masa apo rekomandimin nga sfera e ekonomisë që ka të bëjmë me gjendjet e krizës apo shpadhjes së epidemive si që kemi me virusin korona. Kishte një shqetësim i madh i njerëzve për atë se filluan të paraqiten tendencat të përfitimit në situatë krize, ose abuzimit me çmimet e produkteve për shkak konsumimit të madh dhe ishte mirë vendimi i ministrit të ekonomisë i cili doli në teren bashkë me inspektorët dhe konstatoi gjendjen dhe më njëherë pastaj propozoi qeverisë që të stornohen ose të ngrihen çmimet e produkteve me datën e shpalljes së pandemisë që është 11 marsi i këtij viti. Domethënë ato çmime të produkteve që kanë qenë me 11 mars ngrihen deri sa zgjasin masat e krizës dhe nën dy të kufizohet sasia e blerjes së produkteve ushqimore, për shkak se thash ai paniku kaotik i nxit njerëzit që të bëjnë rezerva të panevojshme dhe t'ia pamundsojnë dikujt këtë produktet bazike. Dhe unë mendoj që këto dy masa të Ministrisë e Ekonomisë që i miratoi qeveria dukshëm kanë relaksuar njerëzit, por edhe kanë qetësuar situatën në për supermarkete ku filloi një tendencë të cilën e kemi parë në vendet e bashkimit e Europian, supermarketet të zbrazura njerëzit duke mbledhur rezervat mëdha. Ajo që farë tani është më rëndësi të ndërmiren edhe masa për stimulimin e bizneseve. Bizneset e vogla dhe të mesme veç më po përjetojnë dëmet mëdha nga mos puni, nga kriza, nga kitë cikl i cili pastaj për cilët. Ata duhet të paguin rrogat njerëzve pavarësisht a i mbajnë në pun apo nuk i mbajnë në pun. Hoteleria, gastronomia është dëmtuar shumë dhe këtu qeveria duhet dhe po merë masa për subvencionimin e nevojave tyre që mos dhvimë në situatë të bankrotojnë bizneset e vogla të cilet janë vija e pare frontit në këtë situatë. Mos të kemi dyshim se do ketë pasojat mëdha ekonomike. Vlerësimet janë se do të tej kalon edhe situatën e krizës globale të vitit 2008, por ne duhet pa tjetër të mbrojmë pikat më të dobta të sistemit, të ruajmë njerëzit, të ruajmë bizneset e vogla, e pastaj
pasi ta te kalojmë këtë situatë, të ulim edhe të shohim se cilat do jenë masat ekonomike për stabilizuar ekonominë në përgjithësi. I Bujar, kur jemi të rekomandimet, po nështu paralajmëron edhe gjoba për ato kompani, sidomos për barnatoret, për sa i përket çmimit të prodhimeve të caktuara, por edhe të disa dyqane që nuk respektojnë orarin e mbylljes. Në përgjithësi po respektohen rekomandimet, por ka dhe të tillë që këto po anashkalohen. Fillimisht kishte dilema se cilët biznese duhet punojnë. Unë dua të shfryzoj këtë mundësi të sqaroj edhe njëherë. Të gjitha bizneset të cilat nuk janë në përqendra tregtare të mbyllura, duhet të punojnë rregullisht. Çfarë do biznesi? Më pyetni sot, parokerit, a duhet punojnë, a nuk duhet punojnë. Të gjitha shitoret, dyqanet, bizneset, se nuk janë në një qendër të mbyllur, si që është City Mall në Shkup, Ram Store në Shkup, ata duhet punojnë. Nuk punojnë kafeterit, nuk punojnë restorandet, nuk punojnë kazinot, bastore, dhe më thonë, atje ku mblidhe njerëzit dhe qëndrojnë. Me atë që te restorandet mund të prodhojnë ushqim dhe të shesin, dhe më thonë, vinë njerëzit marin ushqimin me vete, po nuk kanë drejt të kenë tavolina ku ule njerëzit. Ideja është të kryohet mundësi për distancë sociale. Njerëzit mos tjenë afer njëri tjetër. Gjdo afërsi më e shkurë se një metra është mundësi direkte e përcjelljes virusit nga një njeri në njeri unë tjetër edhe pa kontakt fizik. E le më kontaktet fizike, prekja e tavolinës, e karikës, e kështu më rallë që pastaj të përcjellet të tjetër. Mirë po, bizneset duhet punojnë. Ndalesa që është bërë me propozimet e Ministrisë Ekonomisë, natyrisht se nëse nuk respektohen, sankcionohen, bile parashihen edhe padi penale, që do thotë edhe dënim me burg, nëse nuk respektohen, nëse rriten çmimet në barnatore, nëse rriten çmimet në supermarkete ose produktet ushqimore, apo çfarë do shkelje në këtë drejtim. Unë mendoj që njerëzit janë vetëdijshëm, nëse lëvizni e shihni që pjesa dërmuese janë konsekuente ndaj këtyre rekomandimeve dhe nuk e bëjnë ato për shkak se do dënohen, po për shkak se janë njerëz racionali, cilët nuk dojnë të rezikojnë as familjen e tyre, as vetveten, as shoqërinë në përgjithësi, mirë po do duhet të jemi bashkë, ato që tha zëvendës ministri është shumë me rëndësi tash të tregojmë solidaritet ndaj njëri tjetrit. Nëse tregojmë tendencë për vetëm për vetë dhe për familjen, do jemi pasoj e ati qarku vicios që do e kryojmë vete. Shumë më rëndësi tani të mbrojmë veten, por edhe të jemi solidar ndaj të tjerve, jetojmë në komunitet, vetëm bashkë dhe dalim kësaj sfide. Zoti Arment, përveç apelit të vazhdueshëm dhe në kontinuitet për vetëizolim dhe qëndrim më tepër në shtëpi, do shtan dy nga prodhimet më të kërkuara në barnatore, kanë qenë dorezat dhe maskat. Ka nevojë qytetari për këto pajisje? Është domosdoshmëri? Qytetari i rëndomt nuk ka nevojë deri në momentin kur nuk është i infektuar. Në momentin që qytetari infektohet dhe pacienti në rastin konkret, atëherë do duhet të vendoj maskë për arsye të mos shpërndarjes së virusit. Dërsa nga ana tjetër, të gjithë punonjësit e tjerë, duke përfshirë këtu nga pikat kufitare, vendkalimet kufitare, të cilët tani më janë edhe të mbyllura, duke përfshirë personelin mjekësor i cili është në vit të parë, do të duhet të përdor maska dhe materiale tjera mbrojtëse. E sidomos në momentin kur do të ballafaqohet me një pacient i cili tani më ka shprehë simptoma dhe në anketat epidemiologjike ai pacient do të përcillet për testimet e më të thjeshme për të verifiku dhe diagnostiku a është bartës i këti virusi. Për momentin, ne disponojmë me kapacitete të materialit personal në rezerva, por të njëtat janë për nevojat e institucioneve dhe të personelit mjekësor. Kemi rezerva dhe sasi të disponueshëm dhe të mjaftueshëm. Por, në çdo kohë, të gjithë kapacitetet e vendit tonë tani më janë në përpunimin e të njëjtave materiale.
Këtë jam e në dhe zyrtarisht dhe për pak ditë hymë edhe në stinën e pranverës. Në stinën e pranverës është shumë normale që të paraqitet edhe gripi e rëndomt i të këtë qytetarët. A mund të edhe njerë të në përsërit në cilët janë ato simptomet që dalojnë një grip të cilën e kemi pasur deri më tani dhe tani, me virusin e ri korona. Unë këtu do të ndërlidhesha që para prakisht kishim edhe një mjek am që ndodhi në Dibër që nuk e ka diagnostiku për arsye të një simptomatologjie të përgjithshme e cila paraqitet tek këta pacient. Tani ekziston një definicion për një koll të thatë, për një dhimbje koke, për një dhimbje të muskulaturës dhe kështu me radhë, dhe në bazë të këtyre simptomeve aq të përgjithshme që ne të verifikojmë a bëhet fjalë për një grip të rëndomt ose bëhet fjalë për gripin i cili momentalisht ka kriju një situatë krejtësisht tjetër. Ne gjithmonë do të respektojmë rekomandimet dhe në bas të algoritmit i cili na është paraqitur, me respektimin e ti, ne do të arrim deri në diagnostikim të kësaj sëmundje. Tani, neve kemi një fillim, dhe kemi një fast të akceleracioni, do me thënë të ngjitjes për lartë, dhe mendohet që për brenda një muajsh do të kemi edhe një numër ndoshta 2000 të infektuarve me koronavirus, por e gjithë tentativa jon e të gjithë institucioneve në vend është që ne të amortizojmë, të relativizojmë dhe të mos kemi një trend dhe një numër të menjëhershëm, të fuqishëm të hypjes me këtë virus. Dhe këto janë pritshmërit në bazë të asaj që vjen faza e deceleracionit dhe faza e uljes së numrit të infektuarve. Por shpresoj që institucionet tona kanë kapacitet të mjaftueshëm edhe me material të disponueshëm për një situatë e tilla e cila mund të na paraprij. Zoti Buja, ndoshta tash për momentin është edhe herët të vlerësohet, të jepet një vlerësim apo të jepet një përgjigje e saktë, mirë po sidomos në rrjetet sociale po çarkullojnë një sër lajme se sa mund të zgjatë ky lloj i epidemisë, duke filluar për 2 muaj mesi i verës, por ka edhe disa teori konspirative që flasin edhe për 12 muaj. Tash askush nuk mund ta din se do përsëritem është virus i ri, ajo çfarë mund të dim është sa ka zgjatur në vendet ku ka filluar të zbehet për hapi. Atë rast e kemi për momentin vetëm Kinën. Në Kinë, rastet e para kanë filluar diku në fund të muajit dhjetor 2019 dhe tani në mars ju keni 10 raste në ditë. 80.000 është numri i përgjithshëm, por në ditë keni 10-15 raste, që do të thotë se keni veç më një situatë kontrollës. Mirë po, duhet pasur parasysh se Kina ka ndërmarrë masat më radikale të mundshme, por duke pasur parasysh atje edhe kulturën e funksionimit njerëzve, sistemin politik, ndonjëherë edhe ndërmarrja e masave ndoshta ka qenë edhe më e lehtë, masa restriktive për njerëzit, dhe atje domethënë ka zgjatur diku 3 muaj e gjys ose 4 muaj, edhe pse ende ka raste të reja të cilët paraqiten në bazë ditore. Nuk mund askush edhe këtu të parashikon. Në Itali kemi një situatë tjetër, një dinamik tjetër. Unë mendoj që tani që ka filluar përhapja lokale mbrenda, do të thonë derim tani gjitha rastet i kemi pas të importuara nga jashtë, nga ndonjë kontakt. Tani veç më kemi situata të përhapjes ndërmjet njerëzve këtu që nuk kanë lëvizur jashtë dhe kjo të jep një mundësi për të parashikuar se numrat do rriten në javët që vjen, unë mendoj edhe në muajt që vjen, varësisht prej asaj se si do sillemi ne dhe si do organizohet sistemi, ashtu edhe do përcaktohet edhe koha e zgjatjes së kësaj epidemie. Mirë po askush nuk mund sakt të parashikon, gripi i derave para 10 viteve zgjati më shumë se një vjet, nga nëntori deri në gushtin e vitit të ardhshëm, ashtu që
krejdovarët kjo prej asaj se si do sile njerëzit dhe si do organizohemi në si sistem. Zoti Bujar, java arshme është edhe 23 marci, kur dhe skadon dyjafshi i pushimit të nxënësve nga shkollat fillore dhe të mesme, por edhe institucionat e larta. Apo flitet në qeveri, ka ndonjë strategji veprimi se do të vazhdohet kjo masë, apo gjithçka do të mvaret nga numri i ri i pacientëve të tjerë? Sigurisht se vendimet miren në bazë ditore, varësisht prej numrave, varësisht prej rekomandimeve të ekspertëve të komisioneve të ndryshme, përderisa debati është ato shpallës gjendje jashtëzakonshme ose jo, mendoj që pakët është mundësia që trifilon procesi arsimor në vend. Unë mendoj që masat do jenë më drastike në periudhën që vjen. Izolimi do jetë edhe më i madhë i njerëzve, pa mundësia për të kontaktuar dhe për të lëvizur në vend. Ashtu që mendoj që njerëzit duhet përgatitem për një maraton në këtë drejtim. Dhe, por ne do t'i adaptohemi rrethanave, ashtu që askush nuk mund tani të ndërë, gjitha masat që i kemi marrë deri tani janë deri më 24 mars, pas asaj do duhet mirë një vendim tjetër. Kriza ose gjendja e krizës në Dibër është në kohës gjatje prej 30 ditve, kur do përfundojnë këto 30 dit, do mirë një vlerësim i ri dhe do vazhdohet tutje, ashtu që do i ndjekim situatën në bazë ditore. Disa herë në kuadrat e misionit të sontëm, edhe nga zotëri Armendi dhe nga ju u përmend solidariteti. Kuptohet se gjithë se cili është prekur nga koronavirusi, këtu kam parasysh gjithashtu fjalën për bashkimin evropian. Edhe ata po marrin ndoshta vendime dhe hapa që deri më tani asnjëherë nuk i kanë marrë. Si bujar, si është komunikimi me Brukselën? Ne sot kishim një konferencë, sot duheshte në fakt ne të ishim në Vjenë. Kryeministri Kancelari Austriak organizoi një takim me liderët e Ballkanit Perëndimor në pritje të vendimit të madh që e presim në javën e ardhshme për fillimin e bisedimeve, e cila për fat keq tani është nën hijen e kësaj që po ndodh. Mirë po, atë konferencë sot e mbajtëm se cili nga zyrët e veta në një videokonferencë në fakt, ku biseduam edhe për çështjen e pandemis, por edhe për fillimin e bisedimeve. Solidarizimi i bashkimit Europian mrenda po dëshmohet tani, por natyrisht se edhe Ballkani Perëndimor nuk është jashtë atij solidarizimi, edhe për kunder disa tentimeve për treguar se BE po e lë anash në kohë të vështira Ballkanin Perëndimor, kishte një deklaratë të presidentit Serbisë, i cili ju drejtua Kinës duke thënë se solidarizimi qenë ka vetëm blof, se nuk po ndodhë në momentin kur Bashkimi Evropian mori vendim për të penguar eksportin e produkteve sanitare jashtë Bashkimit Evropian, që dhe thotë edhe tek ne. Mirë po, tani me bisedimet e fundit, Bashkimi Evropian po e futë edhe Ballkanin Perëndimor në mundësinë e shitjes ose eksportit produkteve sanitare. Unë në sekretariat kam përgatitur një listë kërkesave deri te BE-ja që nesër do tentoj ta kaloj në shtabin qendror dhe në qeveri dhe pastaj do e dërgoj edhe si dokument zyrtar deri atje, atë se si unë e shoh se mendoj që mund të kanalizohen mjetet që i përdorim ne nga BE për projektet ndryshme, tani ti kanalizojmë në menaxhimin e kësaj situate, mirë po nuk do të hy tani para se ta prezentoj nesër në shtab dhe nëse e miraton shtabi, atëherë do bëj edhe një komunikim me opinionin dhe me Bashkimin Evropian këtë drejtim. Me që mësafir të nderuar jemi edhe në fund të emisionit, a do të kështë mundur dhe njështë do të jarmend cili do të ishte apeli juaj drejtuar qytetarit se si të sillet dhe si të ruhet në këtë kohë krizash. Të një më disa erë për sëritja jonë ishte që të kemi një qasje serioze, para prakisht duke filluar edhe nga vetja jonë, po pastaj të këtë tjerët, të institucionet, të kompanit dhe të gjithë njërzit që të kemi një qetësi, një bashkim, një mendje të qetë dhe në momentin edhe më të vogël të ndimojmë njëri tjetëri në këtë situatë cila po na është paraqitur. Ruajtje e higjienës, evitimet e grumbullimit të njerëzve, do të përsëris të shmangemi nga udhëtimet, të shmangemi edhe nga udhëtimet jashtë vendit e cila për momentin është e bllokuar, por do dëshiroj
që të kemi një përgjegjësi dhe një vetëdijsim akoma më të madh tek opinioni, tek njerëzit dhe gjithsesi një çësje serioze, por gjithmonë duke respektuar rekomandimet të cilët dalin nga institucionet kompetente për këtë punë dhe nga mediat të cilat e përqojnë informacionin e sakt në kohë të duhur. Fibujar, sa qytetarët duhet t'i besojnë menaxhimit të kësaj krize? Shtetit faktikisht mund të mbështete? Unë mendoj që po, e kemi dëshmuar edhe në të kaluarën, po e dëshmojmë edhe tani, por edhe nuk ka alternativë tjetër. Çdo kaos ose në çdo mos mbështetje në institucionet e shtetit mund vetëm të përkeson gjendjen. Smundjet ngjitse ose infektive janë një prej smundjeve të rralla ku sjellja e njerëzve mund të ndryshon situatën. Prandaj kjo është një mundësi e madhe secili të jetë vendimtar në kohën që do e ketë epidemia në përgjithësi ose pandemia në përgjithësi. Sjellja individuale e secilit mund ndryshon kohën ose të mbron qindra dhe mijëra jetë në vend. Për shkak se një njeri, e di që po e përsëris shumë, po kjo është shumë rëndësi, një njeri me rritje eksponenciale mund tjetë burimi i 1.000, 10.000 apo 100.000 të infektuarve, ose 1.000 të vdekurve, ose 10.000 të vdekurve. Një njeri, një sjellje e secilit. Prandaj, kjo është ajo mundësi ku secili mund të bën shumë për veten, për familjen, dhe për shoqërinë në përgjithësi. Në pak raste, njerëzit, individi është aq i rëndësishëm sa është në pandemi. Në situata tjera, zakonisht, aktivitetet e shtetit janë primare e kështu me radhë. Në pandemi, individi është kryesori dhe kyç në ndryshimin e kohjes procesit. Prandaj edhe përgjegjësia mbi individin është e madhe. Se tani nuk është vetëm fjala për shëndetin dhe jetën e vet, po për shëndetin e qindrave dhe mijëra njerëzve, fëmijëve, të moshuarve e kështu me radhë, e kjo na bën ta marrim pak më serioz këtë çështje. Pa u friguar, ju bindem se do të kalojmë mirë për shkak se seriozitetit të njerëzve këtu, mirë po gjithçka varet nga secili prej nesh. Zoti Bujar, Zoti Arment, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në panelin e sontëm në Argument. Faleminderit për mësim. Shkues të nderuar, ndoqët debatin e Drejt për Drejt Argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.